Por gjatë gjithë kësaj jave, Partia Demokratike ka zhvilluar takime me secilin prej aleatëve saj për të përmbyllur marrëveshjen për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Tashmë është vendosur që të gjitha aleatët tradicional do të garojnë në siglën e Partisë Demokratike. E gjatë këtyre takimeve, grupi negociator vetëm ka dëgjuar kërkesat e partive të vogla për qarqet ku ata duan të kenë kandidat në zonën e sigurt. Ne kemi i kredur pretendimet tona, se ku pretendojmë për dalë në listë sigurt, duke qenë që këto lista janë thojse listat të mbyllura, dhe ku pretendojmë që dalim në listë për fajsimin e qaqe në dushmë të Shqipërisë. Na është thënë që mas negocimeve që kanë zjatë një orë, po themi, na është thënë që brënda javës, pra drejtë hënën, do kemi përgjigje nëse pranohet kërkesa jonë, apo mund të gjustohet diçka. Përveç Durrësit, ku Agron Duka do të kandidoj vetë në pjesën fituese të listës së Partisë Demokratike, e Tiranës, që është qarkullimi i madh, Partia Agrare ka kërkuar përfaqësim në disa qarqe kryesore. Ne kemi struktura dhe mendojmë që në disa qarqe kemi kandidatura potenciale, të cilët mund ndihmojnë, mund të shtyjnë për të fituar, mund të jenë edhe jo në pjesën fituese, siç është për shembull Fieri, siç është Shkodra, siç është Korça, Elbasani, pra këto qarqet kryesore. E ndërsa negociatat me aleatët vazhdojnë, tashmë është vendosur që LSI do të garojë me siglën e saj e Partia Demokratike më veta, por në disa qarqe, regjistrimi i kandidatëve të LSI-s do të jetë fiktiv, pasi mbështetësit e saj do të votojnë Partinë Demokratike. Natyrisht aty ku mendohet që nuk konvertohen deputet votet e marrë nga LSI-a, LSI-a do të mbështesë Partinë Demokratike, pra do të mbështesë grupin opozitar. Ata janë, si thonë, në identifikimin e këtyre qarqeve, natyrisht duhet të jenë ato qarqe që kanë më pak numër deputetësh. Pritet që gjatë kësaj jave lideri i opozitës Lulzim Basha të mbyllë ekipin drejtues të Partisë Demokratike në të gjitha qarqet e marrëveshjen me aleatët për të nisur javën e ardhshme nga Shkodra fushatën zgjedhore.